disa pyetje i kam listuar, pra gjatë krijimit të testit, dhe i kam renditur, për shembull, një nga pyetjet që kam marr tani ka qenë kështu. Do të thonë, është i mësues, që është fillore, dhe i kam mësuesit, dhe i kanë nxënësit e vegjël, dhe ata nuk kanë email. Pra si mund ta bëj ai të krijoj një test që nuk është nevojshme, që vetë përdorësi ta punoj atë, nuk ka nevojë për një email. Pra, ai mos e fusi email. Tek të rriturit nuk është problem fare kjo gjë, se shumica prej fëmijëve kush ka telefon ka edhe një, do të thënë, ka edhe një Play Store ose një App Store. Dhe ka një Gmail. Nëse ti do emailin tënd, formë se ti ta krijosh, testin ta krijosh pa u futur dhe provat kështu. Pra shumë e thjeshtë. Atëherë shko në Google Forms. Atëherë klikojmë në link. Dhe do na hapet komplet lista e testeve që ne kemi krijuar. Më pas shkoj tek go to Google Forms. Dhe më pas po shkoj komplet tek lista e testeve që kam. Po shkoj tek testi për katës. Dhe më duhet të shkoj tek pjesa setting. Atëre. Kaloj në pjesën setting. Dhe nëse nuk dua të përdor një email account, thjesht heq nga çekimi pjesën e limit. Në momentin që ti bën save, automatikisht çdo person ka të drejtë të futet, por vetëm se problemi është që ai mund ta bëjë një herë, mund ta bëjë dy herë, mund ta bëjë tre herë këtë gjë. Edhe ti thjesht i jep save. Një pyetje tjetër që mund të ka dalë ka qenë si mund të përcaktosh sot pyetjen e saktë te multi choose dhe te checkbox. Atëre, këtë mund t'i bëjmë save, pra po i dham save, do më thënë e lëmë që a i të futet. Kalojmë tek pjesa e testit. Pra, unë kam bërë një test, prove, dhe kam vendosur emër mbi emër dhe klasën, ndërkohë klasën e kam marrë me drop down, po ju mund ta merrni edhe me multi choose, s'është problem. Ja kam marrë një pyetje që është me multi choose. Kur them me multi choose, do thotë që çfarë emri ka këtu, çfarë tipi i pyetjeve është. Pra këtu keni llojin e modeleve të pyetjeve që ti mund të marrësh. Çfarë kanë pyetjet multi choose? Pyetjet multi choose do thotë që disa mësues kur ne e bëjmë, pra kur ju e bëni, arroni të vendosni tikun këtu, pra nuk arroni të vendosni kush është përgjigja e saktë. Dhe ka rastisur që një mësues bëri testimin dhe i dolën të gjithë nxënësit me një pikë, sepse ai kishte harruar të vendoste pyetjen e saktë. Atë për vendosur pyetjen e saktë, thjesht klikon në answer key dhe kliko tek rrethi që është rreth. Do të thotë në momentin që ai mbushet, kuptohet që është ky tiku këtu që të tregon përgjigjen e saj. Mundohuni që ato që janë me multi choose ti merrni vetëm me një pyetje të saktë. Nëse ju doni të merrni pyetje që ka me dy të sakta, merrni pyetjet që janë të tipit checkbox, që ka marrë poshtë. Ja, këtu çfarë kam bërë? Kam selektuar tek pyetja e saktë. Pra, kam dhënë një pyetje, e kam selektuar dhe këtu e konfirmoj që është tiku këtu. Këtu vendos tek point. Pasi bëj të gjitha këto dhe mendoj që do ta lënë në këtë lloj situate, thjesht bëj done. Okay. Po kaloj tek pyetja tjetër që ishte me checkbox. Ja, jam të pyetja këtu. Ndërkohë, po ta shikosh e pjesa checkbox. Duhet që ti të vendosësh përsëri answer key. Po checkboxi të jep mundësinë, pra çdo pyetje që janë me checkbox janë me 4 orë përpara. 4 orë përpara tregojnë që ti ke më shumë mundësi. Atëherë unë kam vendosur të nëse unë pyes qytetin Itali, ka vendosur disa alternativa dhe i kam çekuar ato. Ndërkohë bindem këtu.
dhe këtu vendos pointin sa kërkoj. Okay. Një pyetje tjetër që mund të dal është kjo me short answer. Mundoni që pjesën e short answer ta merrni kështu, ta merrni shkurtimisht, për shembull. Qose un them kështu, për në matematikë, pra kjo tjetë vetëm një fjalë e vetme, kjo mos të, qose ti thua, ti kërkon një fjalë, për shembull, ti kërkon fjalën Berat. Ai nxjerr se mund ta shkruaj Berat. Ndërkohë ti e ke shkruar Berati. Dhe ajo nuk të del si gabim. Por nëse ti merr një ushtrim matematikor, për shembull, jepet ky funksion dhe ti gjej vlerën e treshit në funksionin dhe në dhënë, atëre dhe ti e sjaron të shkruaj vetëm përfundimin dhe të pjesa e answer, pra të pjesa e përgjigjes këtu, pra ti vendos, ja, unë kam vendosur nëntën, dhe ti është i kam dhënë done, ja, po të klikoj të answer key këtu, pra po të klikojmë të answer key, ti është këtu, që të tregon? Tregon përgjigjen e saktë. Unë ndërkohë mund të vendos dhe përgjigje të tjera të saktë. Pra që ai, nëse un them për shemb Berat, mund të vendos Berat ose Berati, do të thënë që t'ia lë këto dy mundësi atij. Pra këtu ti vendos vetëm mundësitë e mundshme për atë pjesë që ti ke vendosur. Por nëse prapa i e bën gabim, ti si mësues ke mundësi ta korrigjosh atje. Pra në momentin e korrigjimit të testit. Atëherë po i jap done. Në këto janë thjesht lehtësira për ju, do të thonë se ti mund t'i korrigjosh dhe mund t'i bësh. Atëherë shikojmë një pyetje tjetër që mund të ketë dalë. Atëherë bankte. Okej. Okay. Si mund ta postosh sot në Google Classroom? Okej, okay. Të marr një pyetje që më kujtuat tani. Disa nga ju nuk ju del pjesa e testit, pra nuk u del test, pra nuk del pjesa pjesa e answer key. Pra si funksionon kjo? Atëre, për të bërë këtë, ti duhet që të pjesa setting, pra të pjesa setting, duhet që të pjesa e quizis, ta kesh lënë të qekuar këtë make. Mirë, më që se jam këtu, më kujtuaj një pyetje tjetër. Për shumë, shumica gjimnazistave bëjnë një tip ile të tillë. Për shembull, ai logon me një email të rem dhe email një pasur të rem, dhe në qoftë se ti i ke lënë të treja këto aktive, ai çfarë bën? Do të thënë futet, plotëson me një email të rem dhe shikon përgjigjet e sakta, pra i dalin përgjigjet e sakta atij. Do të thënë, për ta eliminuar këtë gjë, thjesht hiqi këto të treja. Rregull. Do t'ja lësh këtë, mund t'ja lësh, ose hiqa fare këtë, ose lërja këtë të fundit, pra lërja këtë të fundit, nëse ti do, pra lërë vetëm këtë pjesën e fundit, pra këtë ja, ti shfaqesh pjesën vetëm point, vetëm pikët që ai ka marrë, që mos ta kuptoj ai, ja, po ta bëjmë tani, mos ta kuptoj se cila përgjigje është sakt. Atëherë, po ti bëjmë një preview kësaj, të shikoj. Ja. Të vendos. Keni parasysh që pjesa e previews, çfarë do që ju do bëni? Pra jeni duke bërë thjesht bëj një preview këtu dhe këtu duket, pra këtu shfaqet se si do i duket nxënësit. Atëre. E për marrë këto. Ja, submit. Dhe momenti që unë shikoj view score, pra su dhe në dhe dali kështu, pra po të shikoj e view score, shpresoj që të pjesa e pyetjeve, nuk tonë, okej, ka dalë atë. Atëre, provojmë njërë që t'ja eqim, pa dhe njërë. T'ja eqim, pra t'e setting, shkojmë dhe quizzes, dhe, në fakt, më duhet a shikoja si student, në fakt.
Atëre, një sekondë, të futem nga telefoni dhe ta tregoj se si do duket aty. Atëre, që të unë të futem, po e kja limiti këtë, pra dhe njërë, po e tregoja këtë këtu, mendoj që këtë jeni më korekt, i qeni të treja këto, e do shikoni që nxënësit nuk do i shfaqet asgjë në ekran. Pra, më mirë është i qeni të treja këto gjëra. Rekull? Dhe do jeni shumë rehatë, më thëmë. Qose mendoni se ua bëjnë këtë llojile, po shpresoj jam i sigurt që kam për t'ua bërë këtë llojile. Atë. Po ti bëj një preview. Nëse vendos. Dhe plotsoj. Vendos. Po, atëre, po i vendos të sakta këto. Unë kjo të rekoj. Dhe këtu të sakt. Mire kam? Nësa fëta, okej. Dhe tani të shikoj se si do t'i duket një nëzënsi. Nërkoj japim view. Nëzënsit do t'i duket kështu. Por, ndërkoj, a i nuk kupton do t'i kjo është pyetje sakta apo jo. Dhe ne ka të saktave. Pra dhe njërë, nëse po ndalem dhe njërë, pra nëse i keni fëmijë, u them i keni fëmijë dhe keni problem me kani mes, kani mel, i qeni këtë gjë. Rego? Pra i qeni nga qekimi këtë. Nëse ju i keni të rritur dhe ata kanë të gjithë i mel, pra dhe ju i konfirmoni këtë gjë, thjesht e lini me vetëm me njërë të futet. Ti mund t'ja lësh edhe të lirë atje, nuk ka problem. Pra mund t'ja lësh edhe të lirë. Problemi është tek jo tek ty, se ai mund të futet 100 herë dhe ta bëj testin aty. Jemi dakord? Pra ju që të jeni në rregull me pjesën e raportimit tuaj, që të keni më kollaj për të filtruar, e lini me vetëm me njërë të vendoset ai. Ndërkohë, këtë pjesë të quizit vendoseni, pra bëheni me që ai të bëhet aktiv dhe treshen e fundit i qenë fare nga çekimi. Po i bëjmë save. Dhe momenti ti e eq dhe kur ja po të shikoni këtu një pyetje është se si mund t'i korrigjojun ata. Pra dhe një. Si mund të përgjigjen nxënësve? Përgjigjen nxënësve në momentin që ti do t'i korrigjosh ato, do t'i shikosh. Atë një pyetje tjetër është se si mund t'i eq linkun. Pra se si mund ta mbyll? Si ta mbyll? Si ti jap fund testit. Mendoj që ti ke mbaruar testin dhe ke, nëse klasa është me 25 veta dhe i ke dhënë stop, do të thënë, i ke dhënë stop. Ti thjesht këtë çekun këtu, bëje këtu, pra bëje të kuqe. Dhe kjo URL mund të jetë në Google Classroom, por ai momentin që klikon nuk hapet. E kuptuat? Nëse ti i moment do ta hapësh, pra do t'i japësh mundësi do një nxënës tjetër, thjesht klikoje këtu. Për të qenë ai është në Google Classroom, por tani është aktive. Isha i qartë. Do të thënë, kjo pjesa këtu e bën aktive, pjesa tjetër e bën pra kjo e bën jo aktive, kjo e bën aktive. Tani tjetër. Këtu ke përgjigjeti, dhe pjesa individuale të dalin të gjithë nxënësit që janë futur nga 1-shi deri tek 5-a. Ja, fillon nxënësi i parë e lidon. Nëse ti ke ndërmend ta korrigjosh këtë, e korrigjon. Pra nëse ti ja jemi këtu. Jemi dakord këtu. Dego? Etë kjo. Nëse ai moment e ka vendosur gabim, këtu e ka vendosur ato që janë ti e shile, ti nuk e çfarë korrigjon më. Por në qoftë se ai do ishte e kuqe, ti ke mundësi dhe t'ia vendosësh pikën aty. Pra në qoftë se ka vendosur një gjë gabim që ty duket gjë elementare, pra ti mund të vendosësh ja, ose një, ose dy. Pra, ato që janë të jeshile, i thjesht i ka vendosur sistemi. Momente që ti shikon, pra, shikon e kjo aktivizua kjo save, pasi e korrigjon të gjithë testin e çdo studenti, pra, fillon, nëse ti ke mund të kesh një pyetje me paragraf, që ai ka shkruar një fjali, dhe ti e ke korrigjuar, i mbaroj të gjitha njërë korrigjimin e komplet testit dhe bëj save. Okay. Por, o me ti i ke bërë disaktiv,
Pra nuk e ke aktivizuar dhe do që t'i shfaqësh nxënësve pikët, vepro kështu. Shko dhe aktivizo. Pra pasi mbaron, pra shko dhe aktivizo pyetjen e fundit. Ose nëse ti do, aktivizoj të gjitha ti. Dhe në momentin që ti e ke mbaruar testin, që ai të shikojë, që të bindet se cila pyetje ishte e saktë dhe se ti i kishe kërkuar. Gjithmonë pasi ke mbaruar këtu. Atëherë pasi ke mbaruar, e ke mbaruar dhe ti do të marrësh një feedback, pra do të marrësh komplet të dhënat e ti. Atëherë për të kaluar tek individi tjetër, pra të nxënësi tjetër, klikon këtu. 2 of 5 dhe ti korrigjon nxënësin tjetër. Rregull, ja. Okay. Këtu ndërkohë ti mund të vendosësh dy pikë të sakta, nëse do, në rastin tonë. Nëse ti do për shkak ta lësh këtë ta eliminosh fare, nuk e merr parasysh, nuk e merr parasysh vet. Pra nëse arrin, e kuptosh. Këtu për shkak e kanë nxjerrë gabim. Unë e kam dashur 29, ai kanë vendosur 33. Pasi mbaron kjo gjë, tani është një moment se si mund të mbledhësh të dhënat aty, pasi ti marrësh raportor. Atëre, shikoni këtë plusin këtu. Jo, ky plusi është një Excel. Create a new. Pra, mund ta krijosh në Excelin e vetë Google-it dhe të hapet një material që është në Excel. Ndërkohë ti të shfaqen të gjitha. Pra, i ke këtu të shfaqen të gjitha me datën kur ka bërë, me skoret, me pikët e tij. Pra ty kjo të duhet pikët, emër dhe mbiemër, ndërkohë dhe klasë. Arrit tjetër, gjë tjetër. Ti këtë mund ta shkarkosh në kompjuter, pra file, download dhe selekton të parën, pra download form Excel. Po mendon që shkarkohet, pra të shkarkohet këtu. Ti e hap materialin, pra që është në Excel dhe mund të manipulosh të dhënat e tyre. Për shembull, gjë e parë që duhet të bësh është që nëse ju del kjo pjesë preview-e këtu, bëje enable, për që të kesh mundësi të editosh. Dhe nëse ti do të manipulosh, thjesht kliko brenda tyre dhe shko në menu data dhe bëj filter. Nëse ti ke pa klasa, thjesht mund të mbetesh edhe me këtë, se s'është problem për kaq, domethënë. Unë po flas që nëse un kam 8 klasa të 11-ta dhe kam afërsisht 250 nxënës, unë nuk mund të i menaxhoj dot ndryshe, domethënë. Dhe çfarë bëj? I bëj një filtrim dhe shkoj te klasa dhe bëj të tillë. Për shembull, dua në një moment dua të nxjerr komplet, pra i kam këtu, i kam selektoll, thjesht heq selektollin. Dhe më pas çekoj klasën A. Dhe këtu të më aktivizohet, pra do më filtrohet vetëm klasa A. Dhe këtë klasën A, nëse i dua të renditur, thjesht shkoj tek emri dhe bëj sort. Pra sort by nga A-ja te Z-ja. Dhe i kam të renditur këto. Dhe këto i kam në kompjuterin tim ose i kam në Google Driver. Pra i kam të gatshme. Pra në një moment që ti do të bësh një raport tjetër, thjesht kliko. Pra kliko te ky plusi këtu. Gjithmonë po klikove te ky plusi këtu, automatikisht ai të çon te faqja përkatëse, te shitësi përkatëse. Pra është e sejvuar vet. Okej. Okay. Një problem tjetër që mund të ishte kështu. Nëse ti e ke bërë limit, pra ti e ke limit. E ai s'ka mundi të futet përsëri. Pra si ta fusësh ti për të bërë një, pra si mund të bëj përsëri testin. Zanësi. Dhe, si të veproja unë? Në momentin që shikoj nxënësin këtu dhe e zëm nxënësi me emrin, me një emër për shembull, e shikoj. E ky nxënës këtu për shembull. Ky nxënës ka bërë gabim, pa dashi ka dhe submit.
Pra i ka dhënë submit. Atëherë, si do veproja për ta bërë? Pra shkoi te pjesa e responsit dhe shkoi te nxënësi e gjej, pra lëviz me shigjetat, shikoi emrin dhe mbiemrin e tij. Dhe mbas thjesht bëi delete. Në momentin që bëi delete, nuk fshi të dhënat, pra nuk fshi të pest, po fshi vetëm rekordin e tretë, pra fshi vetëm këtë nxënës. Dhe momentin unë jap të drejtë përsëri që ai të futet dhe ta shikoj testin. Atëherë shikojmë një pyetje tjetër. Do të thonë këto pyetje mbajta mend si shënim. Ok, si mund të raportosh testin e pash? Tani, nëse doni një pyetje tjetër që mund të jetë është si mund ta lësh testin tani me orë, thon disa. Pra si mund ta lësh me orë? Unë mendoj kështu. Ti publikoja testin, pra bëja publike, ja, e zëmsh, janë të kjo klasa pro, unë mund t'ja bëj testin publik, për shumë. Shkoj në klasë work. Dhe, shkoj në create. Për e marë një detyrë. Dhe, vendosë testi kimi. Testi o të nisi në datë datën o të 27 atë 29.03.2012 ora 12.00. Ok? Nërko ti vendos një add dhe vendos link. Ndërkohë linkun kërkon atë failin që kemi ne, pra i do marrim. Atë ku e marrim failin? Failin e marrim te testi, pra te testi që un kam. Pra jam te testi, pra te kjo. Pra si shkoj këtu? Gjithmonë shkoj në, të më pyesin disa si shkojm këtu. Shkojm gjithmonë në Google Forms. Atë për ta bërë share këtë, atë për ta bërë share këtë, për të marrë linkun, thjesht shkojm në send. Dhe më pas tek pjesa e get këtu, pra tek URL-ja, marrim një short URL. Atëherë presim disa sekonda sa të aktivizohet kjo. Pra bëjmë URL. Copy URL. Ndërkohë tani, nëse ti bën copy URL kësaj gjëje. Nëse ti bën copy URL, do thotë që nxënësit futen dhe hapin këtë gjë. Por ne çfarë bëjmë? Fiksoni këtë gjë. Nëse ti e bën këtë, e bën disable, pra e bën disable, do thotë që nxënësit thjesht e hap, por nuk ka të drejtë të futet. E gjitha problemi është që ty do të bezdisin në WhatsApp, do të shkruajnë që fute me sapet. E vetëm gjë që ty do të bësh është që ti sqaroje këtu. Do të sqaroje që zonës do futesh në orën 12, pra në orën 12 hapet. Dhe ti e vendos. Pra e vendos këtu. Kërko, ti kohë, mos e vrit mendje për kohë, pra kohën lëre pa limit. Vetëm gjë është që ti kur mendi që ti e nisë në orën 12, e do ta lësh një orë atë, shko në orën 1, këtu, pra në orën 12, pa 5 ose pa 2 minuta, ti ajte dhe bëje aktive këtë gjë. Pra bëje aktive, sepse po të futet nxënësi tani, pra po të jap, unë nuk po e bëj si, po thjesht e krijoj, e lë të lirë atë. Nxënësit, unë mund t'ja lë në datën 27, dhe nxënësit i ka vajtur në datën 27, ai e shikon këtë. Por kur klikon, po thotë që futet këtu, ati nuk i apet, me ja po të klikoj unë, edhe të qikoj që kam bërë disable, ja kam bërë jo aktive, dhe po të klikoj si për saj, ati nuk dhe të japit, dhe të dali kështu, në këtë dhe forme. Okej? Okay? Dhe të dali në këtë dhe mënyre. Dhe thot që do të bezdisi në pjesën e WhatsAppit, në grupit që jeni ju. Momente që ti janë lengi ditë për para, dhe thot që ai dhe e kupton, dhe më thonë që vjetë në përgjësi dhe thotë që në datën 29, në orën 12, ai ka testim. Dhe ti në 12 pa 5, ose në 12 fix, thjesht shkohën e Google Forms dhe ap pjesën e URL-së së saj. Nëse ora vetë një, dhe ti e ke të apur, pra ti është e apë dhe ai e duke bërë testimin, dhe pasi ti e bindur që të gjithë nxënësit e kanë mbaruar, pra e kanë mbaruar, rregull, dhe ti ke lënë te pjesa e testit te quizit e ke lënë jo aktive këto, pra lëri këto, pra çekoj, pra fiksoni këtë gjë, pra
ishini këto, pra mos ja lini pyetjet që ai ta marri, pra të përgjigjen. Ti thjesht bëje aktive këtë dhe ai nxënësi fillon të bëj testin. Në momentin që ai mbaron, pra ti numrin i përgjigjeve është i barabartë me numrin e nxënësve, nuk kanë nxënës që s'kan bërë më, pra që i kanë mbaruar, pra që i kanë mbaruar, ti thjesht çfarë bën? Thjesht mbyll linkun për shënorën 1 ose çfarë ore ti mendon, thjesht mbyll linkun dhe kaq. Dhe mbaron si proces. Nuk e di isha e qartë apo jo, po nuk besoj se mund të ketë pyetje të tjera që mund të ketë dalë. Gjithsesi, juroj sukses.